Bismillahirrahmanirrahim. Ve emrinle Allah'u të gjithë mëshirëshit mëshirë plotit, të ndërruar shikues dhe të gjues të radio televizionit online të rritaj Kuranit, ju përshëndes me përshëndetin e bukur islame, Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuhu, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi ju. Të ndërruar shikues, sot të flasim për pjesën e fundit të historisë së profetit të ndërruar Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Personaliteti i profetit Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të në Kuran. Një ajet citon: O njerës, me të vërtet juve ju ka ardhur një provë bindëse, Muhamedi, paqja e bekimi Allahu qoftë mbi të, nga Zoti juaj dhe ju është zbritur një dritë e dukshme, pra Kurani. Sure En-Nisa, ajeti 174. Personaliteti i profetit Muhammed, paqja e bekimi Allahu qoftë mbi të, na vjen në Kuranin familjar me moralin dhe shembullin e mrekullueshëm, kur Allahu i madhëruar thotë: Në të vërtetë, në të dërguarin e Allahut ka një shembull të mrekullueshëm për atë që shpreson tek Allahu dhe dita e fundit dhe përmend shumë Allahun. Sura El-Ahzab, ajeti 21. Profeti Muhammed është shembull orientues për çdo njeri që kërkon orientim. Ai është njëri i mrekullueshëm, shembulli i jetës më i bukur për këtë jetë dhe për jetën tjetër. Ai është Kurani i gjallë që ecën mbi tokë. A i nuk flet për mendjen e ti, dhe nuk flet nga mendja e ti, çdo fjalë dhe vepër e ti e ka burimin nga Kurani familjar. Në një ajet citohet, Allahu thot, a i nuk flet si pas dëshirës së vetë, por ajo që thot është vetëm shpallje nga Allahu, që i vjen ati, sure El-Nejm, ajeti 3-4. A i ka mbrojtur zemrën e njerëzve me sjelljen dhe moralin e ti. Allahu thot në surën El-Kalem, në ajetin 4, ti je me i vërtyçmi madhor. Kurse në surën El-Haq, ajeti 20, Allahu thot, ky, Kurani pra, është vërtet fjale e kumtuar prej një të dërguari të ndëruar, pra Muhammedin, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të, përmendet në Kuran me etapa të ndryshme dhe me epitete të ndryshme, herë-herë, drejt për drejt dhe herë-herë në kuptim. Në mënyrë të drejtë për drejtë, emri i tij përmendet në 4 sure të Kuranit. Ai cilësohet si provë bindëse, si pishtar ndriçues, si udhërrëfyes, si dritë, në surën En-Nisa, ajeti 174. Allahu thot, o njerës, me të vërtet juve ju ka ardhur një provë bindëse, Muhamedi, nga Zoti juaj dhe ju është zbritur një dritë e dukshme, pra Kurani. Pra Allahu i madhëruar e ka cilësuar Kuranin e dritë dhe profetin Muhamed provë bindëse. Atëherë, biografia e profetit Muhamed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të, ta kërkojmë në Kuranin familjart. Allahu i madhëruar thot në Kuran, Muhamedi nuk është babai askujt prej burrave të tuaj, por është i dërguari i Allahut dhe vula e profetit. Allahu di çdo gjë. Sure El-Ahzab, ajeti 40. Dhe profeti ne të kemi dërguar ty. Të kemi dërguar ty si dëshmitar, sjellës të lajmit, të mirë dhe të palajmëruar. Njëkohësisht, ne kemi çuar si thirrës që i fton njerëzit në rrugën e Allahut me urdhrin e ti dhe si pishtar të ques, sure El-Ahzab, ajeti 25-26. Dhe është aji, pra Allahu, që usulli analfabetve një të dërguar nga i gjiri i tyri, për t'i lëzuar atyre shpallin e ti, për t'i pastruar e për t'i mësuar librin dhe urdësin, ndonë se ata më par ishin vërtet të humbur të plot, sure El-Gjum'a, ajeti 2. Por Kurani është libri i Allahut që flet rreth personalitetit profetit Muhammed, paqja e bekimi Allahut qoftë mbi të. Ai na flet për natyrën e tij dhe kapacitetin e tij, për moralin e tij, metodën dhe dinamikat e fjalëve të tij, për Islamin, për jetën e tij private dhe atë publike, për botën e tij të brendshme, për mendimin, ndjenjat dhe emocionet e tij në përballje me sfidat e shumta, për marrëdhëniet e tij me besimin në kohën e paqes dhe në kohën e luftës e tjerë. Ajetet e Kuranit synojnë që njerëzit i përvecën konceptin dhe vlerësimin për profetin Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të, dhe për misionin e tij. Allahu thot, në sajtën mëshirës së Allahut, usolla butësinë me ta, pra Muhammedin, paqja e bekimit Allahu qoftë mbi të, sikur të ishte i ashpër dhe i vrasht, ata do të largoheshin prej tyre. Sure Ali Imran, ajeti 157, dhe vërtet, ne, o Muhammed,
Ta kemi spritur Kuranin me të drejtën, me në mënyrën që ti gjikosh mendjet e njerëzve si pas asaj që kanë shpallur, pra që ka shpallur Allahu, sure El-Nisa, ajeti 105. Dimisioni profetik i personalitetit të Muhammedit, pa që e bekimi Allahu që fmi të, është qështja Allahut, a i mund të njihet, vesëm atë që ka shpallur Allahu në librin e ti, ose në synimet e të dërguarit të ti. Pra ndaj, ne i studiojmë këtë qështje në përmjet Kuranit, një shembol gjatë periudhës së parë të shpallis në Mekke, ishte një situatë që sillej shumë probleme e ndërlikime. Besimtarët shihnin në profetin Muhammed, paqja e bekimet Allahut qoftë mbi të, përmbushjen e thënies së kuranore, mishiren e ideve që ata përcillnin, por jo besimtarët. Prandaj Allahu i drejtohet profetit Muhammed, paqja e bekimet Allahut qoftë mbi të, o Muhammed, është i dërguari, Muhammedi është i dërguari i Allahut. Ata që janë me të, janë të ashpër ndaj jo besimtarve e të mëshirëshëm midis tyre. Sure El-Fet, ajeti 29. Dhe thuaj, o Muhammed, nëse ju e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua, që Allahu t'ju ndoj edhe juve, fal gjunahet. Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Sure El-Imran, ajeti 31. Dhe në një ajet tjetër sërish citohet, nuk është ashtu si shtonë ata, por ai, pra Muhamedi, ka sjell të vërtetën dhe ka pohuar atë që thoshin të dërguarit e mëparshëm. Sure El-Safat, ajeti 37. Shembull tjetër, misioni i të dërguarit të Allahut, paqja e bekimit Allahut qofshin të, shihet fare qartë në këto ajete. Po kështu, për të plotësuar mirësin time ndaj jush, ju kam sjellë të dërguar nga mesi juaj, i cili ju përcjell shpalljet tona, ju pastron nga gjunahet, ju mëson librin, pra Kuranin e urtësisë dhe rregullat e fesë, dhe ju mëson ato gjëra që nuk keni ditur. Sure El-Bekare, ajeti 151. Dhe prandaj, ti, o Muhammed, largohu për ti, që i kthehet kurrizit Kuranit edhe që dëshiron vetëm jetën e kësaj bote. Sure El-Nejm, ajeti 29. Dhe nëse ata të kundërshtojnë ty, o Muhammed, thuaj, unë i përulem vetëm Allahut, e po ashtu edhe ata që më pasojnë mua, dhe thuaj atyre që u është dhënë libri, si dhe analfabetëve, ai u përulet Allahut. Nëse i pranojnë Islamin, atëherë kanë gjetur udhën e drejtë, por nëse refuzojnë, dëtyra jonë është vetëm që të përcjellë dijen. Allahu i vërojton rrokët e vet. Sure Al-Imran, ajeti 20. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi të, është dëshmitar për të mbarë bashkësinë njerëzore. Allahu thotë, kështu ne ju kemi bërë një bashkësi të drejtë, që i bëjmë dëshmitarët për mbi njerëzit dhe që i dërguari të jetë dëshmitar për mbi ju. Sure El-Bekare, ajeti 123. Roli që i jep profetit shpalli Allahut është roli i dëshmitarit për bashkësinë e njerëzve. Ky është roli i të dërguarit. Ai përcjell njerëzve ajetin e Allahut, ai mëson atyre librin e tij, ai jep besimtarëve lajmin e mirë për xhenetin dhe shpërblimin e madh që i pret. Ai falëmëron ata që nuk besojnë për dënimin e dhëmshur që i pret në xhehenem. Ai është edukatori që i dlirë ata, që i qëndëron zemrat dhe jetën e tyre nga ndotja ideore, nga papastërtit praktike e i nxjerr ata nga errësira e padijes, e mosbesimit, e udhëtarisë, e humbjes dhe e prapambetjes në dritën e dijes, të besimit, të monoteizmit dhe të përparimit. Në një ajet sirisht citohet, këtu janë ajetet e librit, pra Kuranit, ajo që është shpallur ty, o Muhammed, prej Zotit është edhe e vërtet. Sure Ar-Ra'd, ajeti 1. Profeti Muhammed, paqja e bekimit Allahut qoftë mbi të, është vazhduesi i shpalljes së Allahut. Profeti, paqja e bekimit Allahut qoftë mbi të, erdhi për të vërtetuar mesazhin e sjellë nga të dërguarit e mëparshëm. Allahu i lartësuar thotë në Kur'an, ne të kemi zbritur ty, o Muhammed, librin me të vërtetë, si përmbushje të shkrimeve të mëparshëm dhe mbrojtës të tyre. Sure El-Maide, ajeti 48. Kurani i vërtetëson librin që ju ishte zbritur atyre dhe u shpjegon ata njerëzve, Allahu thot në Kuran, o i thtarët e librit, ju erdhi i dërguari ynë, i cili ju shpjegoi gjërat nga ata që i keni fshehur, ju prit
Ju prit libri Teurati dhe Ungjilli dhe ju fal shumë, Sure El Maide, ajeti 15, Kurani vërtetëson besimin tek të gjithë të dërguarit, ne nuk bëjmë dallim mes asnjërit prej të dërguarve të ti, Sure El Bekare, ajeti 285, dhe thuaj, o Muhammed, ne besojmë Allahun, atë që në është shpallur neve, atë që i është shpallur Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit, Eshabëve, pra 12 bijeve të ti, edhe në atë që i është dhënë Musajt, Isajt, edhe profetëve nga Zoti i tyre, ne nuk bëjmë asnjë dallim midis tyre dhe ne vetëm atij, pra Allahut i përulemi. Dhe kush kërkon tjetër fe përveç Islamit, nuk do t'i pranohet edhe ai në botën tjetër do të jetë i humbur. Sure El Ali Imran, ajeti 84-85. Dhe thuaj, o Muhammed, Allahu thot të vërtetën, prandaj ndiqe fen e pastër të Ibrahimit, i cili nuk është i dujtar, Sure Ali Imran, ajeti 95. Dhe thuaj, o Muhammed, atyri që janë armiqtë të Gjebrailit, se ai e ka zbritur Kuranin me zemrën tënde, me lejen e Allahut, si përtetues të librit të shenjtë, të mëparshëm dhe si udhërrëfyes e lajmë të mirë për besimtarët, Sure El Bekare, ajeti 97. Dhe thuaj, o Muhammed, o ithtarët e librit, pse i muhuni shpallin e Allahut, ndërkohë që Allahu është dëshmitar i çdo gjëje që bëni. Sure Ali Imran, ajeti 98. Besimtarët i bindën profetit Muhammed, paqja e bekimit Allahut qofë mbi të, përmes forcës së besimit. Allahu i lartësuar i drejtohet profetit, paqja e bekimit Allahut qofë mbi të, me këto fjalë: Këshilloj njerëzit dhe o Muhammed, se ti je vetëm këshilluas dhe nuk je ngarkuar, ti detyrosh ata me forcë. Sure El Gashie, ajeti 21-22, dhe kush i bindet të dërguarit i është bindur Allahut, sa për ata që kthejnë kokën me një anë, ne nuk kemi të dërguar, o Muhammed, që të jesh rojtar i tyre. Sure El Nisa, ajeti 80, dhe i dërguari ka për detyrë vetëm që të shpallë qartësira. Sure El Ankebut, ajeti 18. Dhe ne di mirë se që thonë ata, por ti nuk do të detyrosh ata me dhunë që të besojnë. Prandaj, këshilloj me bazë të Kuranit këdo që ka frikë për lajmërimin tim. Sure Kaf, ajeti 45. Dhe binduni Allahut dhe të dërguarit për të shpresuar mëshirën e Allahut. Sure El Imran, ajeti 132. Roli i misionit profetik është formimi i mendjeve të njerëzve, udhëzimi i tyre drejt besimit. Prandaj, Allahu thot të dërguarit të ti, thuaj, unë jam urdhëruar që të adhuroj vetëm Zotin e ti, qyteti Mekës, i cili e ka bërë atë të shenjtë dhe të cilin i përket gjithçka, janë urdhëruar që të nënshtrohem atij dhe të këndoj Kuranin, kudo që merren rrugët e drejta e bën për dobit në vetë, ndërsa atyre që devijojnë, i thuaj, unë jam vetëm përlajmërues, Sure El Nemel, ajeti 91-92. Misioni i ti që për të gjithë njerëzit, Allahu thot, ne të kemi sjell ty, o Muhammed, si të dërguarin për të gjithë njerëzit, Allahu mjaftohet me dëshmitarët, Sure El Nisa, ajeti 79. Prandaj, i dërguari Allahut, pa që e bekimi Allahut që mbi të dhe mbi familjen e ti, i fton të gjithë njerëzit të besojnë Zotin një e të vetëm, ai nuk bëri dallimin e tillë, si ngjyrë, racë, pasuri, arsim, poste e të tjerë. Ai ftoi të gjithë njerëzit që të shpëtonin nga hunera, ku kishin rrëmb dhe të dilnin në dritë. Ai ndërtoi një shoqëri e cila kishte si qëllim kryesor njësimin e Allahut. Në shoqërinë që ndërtoi profeti Muhammed, mbi zotron të dashuria, respekti, bindja dhe devotshmëria. Në një ajet citohet: Allahu ju ka dërguar urdhërrëfyesin, një të dërguar, i cili ju përcjell shpalljen e Allahut me shpjegime të qarta për të çliruar ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira nga errësira në dritë. Sure El Talaq, ajeti 10-11. Nëse nuk mbështeteni me atë shoqëri model, ne kurrë nuk do të kemi një shoqëri të shëndosh, njerëzore. Pra të ndëruar shikues, kjo ishte pjesa e historisë së profetit të ndëruar Muhammed, ku me këtë ne e mbyllim të gjithë historitë e profeteve të ndëruar. Deri në takimin e radhës me tjetër histori dhe me tjetër program, do të flasim sërish me ju. Esselamu alaikum rahmetullahi wa barakatuhu, paqja dhe bekimi Allahu qoftë mbi ju.